Hai să ne ce unii am tralten eda eda ne internala de vende per ha. Ok. Ok. Mirës. Ok, shikoni tani se kam shumë probleme. Problemi par është që kur jam e nerva, mua çata më bën të qesh dhe urrej kur më bën të qesh. Problemi dytë është që ky më vonon gjithë ditën shumë. Dhe kur jemi gati për të ikur, më thot, "Ajde, ikim tani." Edhe më thjesht po mbaja xhaketën time dhe tani i thot, pse nuk je gati kur un jam gati?" Dhe kazakon filluan luan këtë, që mua që luan kontrabasin dhe mua ma eq, do me thënë, jam me shumë nerva. Stop! Të lutem jashtë. Më vonë të t'jallë të regonë. Kemi punë. But I'm playing anyway. It's good music. Ja fut kot. Po po, good music. Good music. Stop! Qoftën më imiton mua kur ma bet goja. Është kjo gjëja? Speaker. Oh, mund të dëgjoni muzikë. Wow, shumë kot. Për vetëm sa kushton? Vetëm për? 2200 dollar. 2200 dollar. Në qoftë se doni një kështu si frame që të vini gjëra brenda, mund të blini për 589 dollar. Shikoj. Dhe duket kështu. Dhe ndryshojnë pikturat. Këto ndryshojnë. 4K. Shumë kot. 4K piktura. Ok, dritë. Prek. And then gjithë. Çfarë është kjo? Për këmbë. E çfarë të bën kjo për këmbën? Kapuca. What? Wearable improved running. How? Reduce injury risk. Kjo është si me kamera që mund të bëni spy njerëzit. Kush do të pej kafe këtu? Vetëm për 500 dollar. 229 uj. Ere për uje. Ja, u dalë ku i radhës. Për gjumë vetëm për 32 lek. Kjo. Kjo gjyë është tifur. E çuditshme. Shqipë se e gëzuar. That's a book. There you go. Qëfar është kjo? Do t'a ble më. Kushton vetëm 2000 dolar. Kjo është një gjë shumë e bukur. Shkon këtu. Put it somewhere. Put it on something and then you can use it as a touch brick. That's so cool. And then you can sync it with any kind of you were like device. Really? Yeah. Make it do different commands and stuff like see someone at the front door. Talk. Përshëndetje. Hello. Oh. See ya. No, you have to. See ya. Oh, okay. Mirë papshim. Knowledge. Mirë papshim. That's not a thing. That's animals. I know.
çfarë kemi bler? Çfarë kemi bler? Koja Kitchen. Koja Kitchen. Ushqim japonez? Jo. Ushqim kinez? Jo. Ushqim korean? Po. Po. Për ty. Kjo qëtë koja. Edhe është me oris. Ka dhe gjëra brënda me mushroom. Dhe është si sandwich. Kurse Charlton ka bler? Mish. Mish. Leta shohim. Lopa. Wow. Le vezë. Shumë me vezë. Lopa me vezë. Lopa me vezë. Salata kimchi. Salata kimchi, po. Të bëf të mirë. Gjithë të mirë. Give you rivers of living water pouring out of you, bursting inside of you into eternal life. God will give you gjëja më e bukur që ekziston në botë. Charlton që po i bën foto gjës së bukur që ekziston në botë. Ku jemi ne tani? Dyqan për kafe. Çfarë po ham? Çfarë po ham? Petull. Petull. Thuaj. Petu. Po thirë, së së dëgjoni. Petu, më qakolat. Jami, jami. Kjo petula është si ata njerëzit që janë të mirë jashtë, po jo të mirë brënda. Po Charlton se ka problem. Jo, e gjykova. Brënda ka gjëra shumë të mira. Buri më bën palestër, kështu që do të hajë dy petula. Petula numër 2. Çfarë ka petulla? Gjysmë për ty. Gjysmë për mua. Çfarë ka petulla? Çfarë ka? Banane. Banane edhe çokoladë edhe sheqer. Edhe bukë edhe banane. Vetëm kaq. Okej. Okay. Kafshoj. Kafshoj. Njam, njam. Yummy. Shumë mirë. Shumë mirë. E rekomandoj. Ne sapo erdhëm në shtëpi, jemi në garazh dhe po i thoja Charltonit që duket sikur jemi në klub, kështu në klub. Dal të vëmë pak muzikë kështu house, prit, prit. Do ta shikojnë që do duket si në klub. Opa! I'm turning the AC on because it's like 77. Nuk më dëgjon buri, ne jemi në klub. Klub! Ne sa po erdhëm në shtëpi, tani duhet të lajmë Ralfin, sepse duhet lartë qeni, që nushi im, biri im i dashur. Dhe pas kësaj do t'ju tregoj se si Ralfi bën kur është i lartë. Do shkrini si qeshuri. Papi! Pse bën kështu kur je i lar? Shiko si bën. Do që do thajt. Zemre mami ti që ke shumë i na të lajsh, mirë por ne nuk të nëmdo të pa të lar. Wow, mja. Po bëhesh si kur qëto bëm. Hajde. Sa po mbarova pazarin tek Costco. Costco është një si dyqan, si magazin, si të themi, nuk është me gjëra këtu një ose dy, po blen me shumë hic dhe për disa gjëra ja vlen, për shumë disa gjëra që i përdorni shpesh. Unë bëj shumë gabime nga njëherë, sepse nga njëherë ble kosin, që është ai kosi faje, ai kosi grek, dhe është i madh, dhe unë nuk arri dot ta ha të gjithën dhe më prishet, dhe gjithmonë them vetes pse e bëre këtë Antonela, pse e bëre këtë, sepse më duket sikur është më lirë, por në fakt më shkon më shtrenjtë sepse më prishet. Keni parasysh? Nuk e di si do ta zgjidh këtë punën, por bleva disa gjëra që nuk më nevojiteshin, nuk e di nëse e bëni dhe ju këtë. Unë blej gjithmonë diçka më shumë se më nevojitet dhe gjithmonë jo se pendohem, por që po mos e blija nuk është se për shkak se do jetoja dot.
kështu që në qofë se ju e keni këtë problem, mos bëni si që them, jo, si ishte ajo, mos bëni si që bëj unë, po bëni si them unë. Dhe me thënë, në qofë se ju e keni këtë problemin që blini gjëra më shumë se që duhet, atëherë flini natën, dhe në qofë se të nesër me ndoni vërtet të blini, shkoni dhe blini. Dhe shumicën e rasteve nuk doni vërtet të blini dhe do përtoni të shkoni prapë. Një gjë pa lidhje që do t'ja them tani, është që kënga ime fiksim e momentit, është kjo e Rita Orës, që quhet Big, nuk e dini qofë se e keni dëgjuar, është me Gunna, Iman Beck dhe David Guetta. Shumë veta në një këngë, nuk i mbaj mend, e lexova këtu. Dhe është shumë këngë e bukur, më vdes ta kërcej. Doja të theksoja që jemi pothuajse 500 subscribers dhe unë sinqerisht nuk e kuptoj si mund të ndodhë kjo gjë, domethënë, sepse unë kujtoja se 10 veta do ta shikonin këto videot që bëj unë. Mami, gjyshja, Tezia, babi, të gjithë. Babi më ka kërkuar që ta përshëndet. Përshëndetje. Në qoftë se keni dhe më shumë ide për video, për shumë që më të bëj unë, do t'i vlerësoja shumë, sidomos video për shumë për jetën në Amerikë ose për gjithë tja që ju mund t'i dini. Çfarë lloj pyetjesh mund të më shkruani poshtë dhe do përpiqem t'i përgjigjem në vlogjet e radhës. Nuk e di çfarë keni parë këto kohët e fundit në Netflix, por ne po shikojmë këtë serialin Good Girls dhe e nisëm kohët, por na doli plot. Është shumë i këndshëm, nuk e di nëse keni parë. Tjetër një serial që unë e rekomandoj shumë, por jo shumë vete e kanë parë, është spanjisht në Netflix, nuk e dini qofë se arini ta shikoni dhe ju, sepse varet në çfarë vendjeni, por e ka emrin Valeria, dhe është shumë i bukur, më pëlqen shumë, dhe ta shikoni. Dhe te kaq, do përpiqem të mendoj gjëra të bukura që t'ua them, që t'ju zbavit pak, sepse nuk do bëhem si Linda e përputhen, që rri vetëm kështu. Më vjen shumë keq kur e shoh atë vajzë të grua ashtu, sepse duket shumë e mirë, shumë e bukur, shumë e karakter. Pse aq serioze? Unë dua njerëz të qeshin, dua njerëz, si t'ja u shpjegoj, dua njerëz shumë të hedhur. Po jo të hedhur në çdo gjuhë, i dua në shqip të hedhur. Në anglisht nuk dua të hedhur se më çmendin kokën. Në anglisht dua njerëz të qetë. Kështu që si një binjak e vërtet që jam unë, jam shumë kontradiktore. Okej, një problemi madh që kam unë, është që unë përtoj tani të ikim në shtëpi, kush do të më çojë? Okej, le të ikim njërës, se lashna. Koha, le të shkojmë në shtëpi. Jemi disa orë më vonë. Nuk e di farë sa është ora, beso se 10 dhe të shtun, unë flep më me vonesë, si do me thënë në shti qef, nuk flep më shpet, kështu që tani do shikojmë atë show-un tonë, mi po nuk ju kam treguar divanin që kemi marë, nuk e di në e kam treguar, dhe ndryshuam dhe televizorin, kështu që po ja u treguaj tani. Kjo është couch i ri, divan i ri, dhe televizori është këtu, Charlton do bëj diçka që të mos duket kjo, po nuk e bëm dot sot. Unë mbleva në dyqan dhe një orkid. Është shumë e bukur. Dhe më pëlqen shumë. Dhe këtu duhet të bëj diçka, domethënë se kështu se di, nuk e di a më pëlqen. Por duhet gjithashtu të tregoj dhe këtë që më bëri gjyshja. Më ka dërguar gjyshja nga Korte. S'është e bukur? Është shumë e bukur. Mos ma vini re, sepse është rëmuj, po pastrojmë. Si që kam thënë, shtëpia jonë është gjithmonë rëmuj, sepse ne po bëjmë rregullime. Dhe ja, në Ralfi. Ralfi! Përshëndetje përsëri, kjo është Antonella së ardhmes, prapë, sepse unë harova të bëjmë 10 vlogut. Kështu që ju falenderoj edhe njëherë që më patë. Dhe kalofshi sa më bukur, bashkë që jemi në vitin e radhës. Më pafshim!